Zëvendës presidenti amerikan Biden po zhvillon bisedime në Kiev në ditën e fundit të qëndrimit të tij në Ukrainë, gjatë së cilës ka shprehur mbështetjen e Washingtonit për udhëheqjen e këtij vendi lidhur me krizën me Rusinë. Parashihet që ai të takohet me presidentin Aleksandr Turginov, kryeministrin Arseniy Yatsenyuk dhe me anëtarët e parlamentit të Ukrainës. Pritet që zëvendës presidenti të shpallë një paketë të ndihmës teknike të Shteteve të Bashkuara për Ukrainën, që është e fokusuar në energji dhe ekonomi.